Fondi Monetar Ndërkombëtar ka bërë të ditur se ka arritur një marrëveshje me Ukrainën për dhënien e një financimi me vlerën e 15.6 miliard dollarëve për atë vend. Huaja e parë që kjo organizatë jep një vendi në luftë pritet të miratohet në javët e ardhshme. Kjo shumë gjithashtu do të jetë një nga paketat më të mëdha të financimit që Ukraina ka marrë që nga pushtimi rus. FMN ka ndryshuar së fundmi një rregull për të lejuar dhënien e huave vendeve që përballen me situata e zakonisht të pasigurta. Pushtimi rus i Ukrainës vijon të ketë një ndikim shkatërrues në ekonomi. Aktiviteti ekonomik u tkur me 30% në 2022-shin. Nivelet e varfërisë janë rritur ndjeshëm, u shpreh zyrtari i FMN-s Kievin në një deklaratë, duke bërë të ditur se programi për Ukrainën ishte përpiluar në përputhje me politikën e re të fondit për dhënien huanën situata ja zakonisht të pasigurta, ndërkohë që priten siguri të forta financiare nga donatorët, përfshi vendet e G7-s dhe BE-a. Zoti Grej tha se marrëveshja me Ukrainën do të mobilizonte një financim të një shkallë të lartë për atë vend nga donatorë dhe partnerë ndërkombëtar, por pa dhënë detaje të mëtejshme. Kryeministri i Ukrainës Denis Shmyhal u shpreh se fondi do të ndihmonte vendin e tij për të financuar të gjitha shpenzimet thelbësore, për të siguruar qëndrueshmërinë makroekonomike dhe fuqizuar ndërveprimin e Ukrainës me partnerë të tjerë ndërkombëtar. Sekretarja amerikane thesare Janet Yellen, e cila vizitoi Ukrainën muajin e shkuar, u shpreh se programi ambicioz dhe i kushtozuar në mënyrë të përshtatshme i FMN-s ishte i rëndësishëm për të nxitur përpjekjet e Ukrainës për ndërmarrjen e reformave. SBA është edhe aksioneri më i madh i FMN-s, si dhe vendi që ka dhënë më shumë kontribut financiar për Kievin.